VMRO dëpo mëneja ditën e djesh me festoj 27 vjetorin e themelimit të saj si parti politike dhe 124 vjetorin nga themelimi i organizatës. Për antarëve të kësaj parti u drejtua kreu i VMRO dëpo mënes Nikola Gruevski, cili mes tjerash foli edhe në lidhje me shqiptarët. Shqiptarët në Maqedoni me kalimin e kohës do të kuptojnë se me lidhjen social-demokrate të Maqedonisë çdo gjë është erë dhe mjegull. Bashkësia ndërkombëtare nuk do të zhgënjehet sepse ata e dinë se me kë kanë punë, por aktualisht u nevojiten, tha Gruevski në fjalimin e tij për 27 vjetorin e VMRO dëpo mënes. Ja sam spremen na se, na najpodmoni napadi, na lažni sudenja i uvinuanja. Ndërkohë ne duhet të punojmë për të korrigjuar imazhin që të tjerët e krijuan për ne para shqiptarëve, i cili ishte ngarkesë për partitë shqiptare që mos të jenë partner koalicioni me VMRO dëpo mënen. Shqiptari i thjesht nuk ka përfitim nga LSDM-ja, kur është në pushtet dhe për këtë do të bindeni shumë shpejt. Edhe shqiptarëve si gjithë qytetarëve tjerë ju duhet një jetë e mirë, para, punësime të reja, standarde dhe kushte për jetë, ka thënë lideri VMRO dëpo mënes, dhe shtoi se shqiptarët në të ardhmen mund të mbështeten lirshëm tek VMRO dëpo mëneja. Shqiptarët mund të mbështeten tek VMRO dëpo mëneja në të ardhmen, në qoftë se duan së bashku të ndërtojmë një shtet të përbashkët, në të cilin të gjithë turqit, serbët, romët, vlehet, boshnjakët dhe të tjerët, gjithmonë do të kenë mbështetje nga ne dhe do t'u jepet dorë, ka thënë Gruevski në manifestimin për ditëlindjen e 27 dhe për vjetorin e 124 të themelimit të organizatës që u mbajt në muzeun e VMRO-s në Shkup. Megjithatë, Gruevski si duket nuk i ka harruar fjalimet e tij nxitëse antishqiptare, të cilat shuan në protesta kundër shqiptarëve dhe rezultuan me ushtrim të dhunës ndaj deputetëve më 27 prill në Kuvendin e Maqedonisë.